Problemet në Hekurudhën Shqiptare nuk kanë të sosur. E lënë në mëshirë të fatit dhe pa u bërë asnjë lloj investimi. Në të janë të punësuar 1130 punonjës. Presidenti i sindikatës së Hekurudhës, Osman Meta, mjaft i shqetësuar për gjendjen, shprehet se pagat e punonjësve janë qesharake dhe kërkon ndërhyrje sa më të shpejtë në përmirësimin e kushteve të punës. Punëtorët e Hekurudhës Shqiptare janë tepër në indium të çerentum. Arsyet janë pagat shumë të ulte, janë pothuajse i pensionist, mjeshtri me kategori 7, mashinistit vjet nga 40 vjet mashinist, është shtur për fajizes. Kushte pune mizerabël. Ndërkohë Osman Meta shpreh shqetësimin e tij në lidhje me linjat e kurullore, po Gradec, Vlorë apo Tiranë, pasi sipas tij nga viti në vit ka humbje të madhe me pasagjerin. Një humbje të madhe ka Hekurudha Shqiptare me pasagjerin, për vetëm arsye se pasagjeri nuk shkon në Pogradec. Linja e Pogradec nuk funksionon. Linja e Vlorës së shi me këtë përmbytje nuk funksionon. Linja e Tiranës, ju e dini shumë mirë që çdo vend të Europës, qofshin zhvilluar, qofshin të pazhvilluar, ti e këto, futet treni den zemrën e thellë të kryeqytetit. Te ne, është 5-6 km larg.